të sheshit të lirisë. Sot, përveç se cadrën e lirisë, që e kemi mbushur plot që nga data 18 shkurt, mbushëm plot dhe rrugët kombëtare të gjithë Shqipërisë. Sot treguam qytetarin e shqiptarëve të vërtet që protestojnë për të bllokuar Shqipërinë e drogës, Shqipërinë e krimit dhe Shqipërinë e pushtetarëve të lidhur njësh me drogën dhe krimin. Ne ishim aty të vendosur, ne ishim aty paqësor, ne ishim aty si shqiptarët që duan të zhbllokojnë rrugën e integrimit, duan të zhbllokojnë zgjedhjet, duan zgjedhjet lira dhe të ndershme me një qeveri teknike pa Ramën kryeministër. Ne sot do të vazhdojmë bisedën që bëjmë gjithmonë në çadër, sepse çadra është dhe do të jetë këtu deri në fund të protestës, deri në arritjen e objektivit për qeveri teknike dhe zgjedhjet lira dhe të ndershme. Unë sot jam me qytetarët e Hasit, të cilët protestojnë këtu që nga data 18 shkurt, janë këtu të bindur se janë duke bërë gjën e drejtë. Unë fjalën dua t'ja kaloj një zonje, e cila është edhe zonja e vetme e panelit përveç meje, por nga qytetarët, e cila quhet Nazlie, vjen nga Hasi dhe proteston këtu. Unë dua t'ju pyes për arsyet tuaja pse protestoni, pse i bashkoheni çadrës dhe pse sakrifikoni. Faleminderit, përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Hasi. Unë këtu vi për 100.000 arsye që protestoj. Jemi një rreth ku 50% e popullsisë jemi me ndihmë ekonomike. Kjo do të thotë që një varfëri dhe një papunësi ku të qonë. Prandaj sot jemi mbledhur jo vetëm për këtë shqetësim, por edhe shumë shqetësime të tjera. Unë më të vërtet kam profesionin e mësuesit, që nga viti 2013 jam e larguar nga puna, vetëm për arsye politike. Këtë fakt e kanë pas edhe shumë kolegët e mijat, ku gjej rastin nga kjo foltore, nga çadra e lirisë, ti përshëndes dhe t'ju uroj së shpejti do të vi një ditë që të respektohet e drejta e atyre që u është shkelur po kjo e drejtë e punësimit. Me hallet dhe shqetësimet e hasjanëve të popullit ku unë jetoj janë të shumta, për vetë faktin se është kryesisht fshatra, mbizoton bujqësia, fermerët, të cilët kanë qenë të pambështetur her pas here, sidomos kanë pas një fakt, mund ta quaj fatal, të ditët e fundit, ku për arsye të uljes të temperaturave, fermerët kanë pas dëme të tyre në premtari që kanë pas, kur të paktën nuk kemi gjetur një mbështetje paktën verbale, me fjalë, se në forma të ndryshme as që bëhet fjalë. Prandaj ju bëj thirrje të gjithë Hasit, popullit hasian, ashtu siç keni qëndru këtyre 66 ditë, ta ndjekim deri në zgjedhjen e kërkesave që ne kemi. Vetëm zgjedhjet e lira, vetëm zgjedhjet e ndershme, sepse ato mund të na japin të drejtën që ne na takon. Urime dhe suksese Partisë Demokratike, anëtarëve të partisë dhe gjithë popullit shqiptar. Urime. Faleminderit shumë Nazlie. Faleminderit që na solli edhe një panoramë të qartë të Hasit, të problemeve që kanë fermerët e Hasit në këto kohë dhe gjithë qytetarët që jetojnë me ndihmë ekonomike, që pushohen padrejtësisht nga puna, solli një situatë në fakt që është e ngjashme edhe për gjithë Shqipërinë, sepse gjithë sot janë në ditën e tyre më të keqe. Faleminderit shumë që i bashkohesh çadrës. Fjalën dua t'ja kaloj zotit Fadil, i cili ka edhe një eksperiencë tjetër që do të na i thotë, një eksperiencë emigrant, është qytetari i Hasit, vjen proteston këtu që nga data 18 shkurt, kanë kaluar ditët e ne këtu dhe publikisht unë dua ta pyes pse proteston dhe pse i është bashkuar çadrës lirisë. Përshëndetje. Shumë falë Dauti nga se si shumë asion tjerë emigroj për shumë vitesh në Lodër. Duke po të parasysh me qëndrimin në emigracion, u ktheva në Shqipëri. Po dhe me motivin që Shqipëria do t'jetë më mirë, thashin këtë vetë. Mirë po, kur u ktheva këtu gjeta
një zhgënim total, një të kundërt, një qeveri, pa qeveri mund të themi, që sa herë hapi televizorin, nuk shoh gjë tjetër veçse vrasje, krim, grabitje, drogë e gjëra vetëm negative. Protestoj këtu që edhe shumë emigrantë tjerë që kanë dëshirën të kthehen në Shqipëri, të kthehen dhe ta gjejnë një vend të lirë, të ndershëm, që ka punë, ka drejtësi. Prandaj, ju baj thirrje gjithë shqiptarëve, shumica shqiptarëve që e kanë kuptuar që duhet protestojmë për drejtën tonë, që të mbështesim cadrën e lirisë deri në momentin e fundit që Edi Rama të largohet nga kjo kryeministri që e ka mbështjellë me këtë cadër të zezë. E turp të ketë. Rënov Partia Demokratike, rënov populli shqiptar. Ju falenderoj. Faleminderit shumë. Në fakt ne kemi bërë, qeveria Rama ka bërë efektin e kundërt. Jo vetëm që nuk i ka shtuar dëshirën e migrantëve për të kthyer në vend, po ka shtuar dëshirën e shqiptarëve për të qenë azil kërkues dhe emigrantë në përvendet e Europës, sepse këtu nuk ofrohet asnjë mundësi për një jetesë të denjë, me dinjitet edhe me punë. Dhe vetëm me ikë dhe me ikë. Por ne tani do kërkojmë Ramën të iki dhe jo shqiptarët që ikin nga vendi i tyre. Fjalën dua t'ia kaloj një djalë i ri, një brez i ri i cili ka më shumë shpresa dhe më shumë nevojë për një jetë më të mirë, për një jetë me dinjitet, ku profesionalizmi të vlerësohet, edhe shpresimi është nga ata djem i cili proteston këtu, i bindur që është në anën e drejtë, i bindur që është duke luftuar për kauzën më të drejtë, për kauzën e demokracisë dhe të lirisë. Shpresim pse bashkohesh me ne dhe pse proteston. Përshëndetje, unë quhem Shpresim Lusha, vi nga Hasi edhe studioj në Universitetin e Tiranës. Si fillim, dua t'ju përshëndes gjithë juve që jeni këtu, por nuk duhet lë pa përshëndet dhe gjithë asiantë të cilët në pamundësit një jetë më të mirë këtu kanë emigruar jashtë. Dhe dua t'i falenderoj për gjithë mundin dhe sakrificën që kanë bërë për ne. Si fillim, lind pyetja pse unë protestoj dhe pse ndodhem këtu. Për të mos ta kthy në monotoni, thjesht unë duhet të them dy arsye sepse ndodhem këtu. Arsyeja e parë është që ne të hyjmë në zgjedhje të lira dhe të jetë populli ai i cili vendos për qeverinë. Arsyeja e dytë është që duke pa që unë jam një djalë i ri dhe nga vendi ku unë vi rreth 60-70% e djemve të ri janë të larguar dhe në pamundësi për arsim. Kjo do të thotë që të një vend ku pamundësia për arsim, do të thonë që edhe brezi jon që jemi rinia do e kemi të pamundur zhvillimin e këtij vendi më përpara. Unë du dhe protestoj këtu që në një të ardhme të afërt, e ardhmja të jetë në dorën tonë. Të jetë në dorën tonë që ne jemi brezi që duhet ta çojmë këtë vend përpara. Ju falenderoj gjithë juve që keni marrë pjesë këtu dhe duke i falendëruar gjithë asiantë se themi drejtën të vish nga Hasi këtu nuk është edhe afër, edhe ka kosto për gjithë. Faleminderit gjithë dhe inshallah arrijmë objektivat tona. Eksakt. Dhe shumë drejt, vish nga Hasi në sheshin e lirisë ka kosta, ashtu si të vish nga Vermoshi në Koni i Spojl në sheshin e lirisë. Por shqiptarët kanë vendosur që pavarësisht kostove, qoftë materiale, qoftë fizike, qoftë sakrificave tjera, kanë qëndruar këtu sepse janë për atë kauzën e madhe për t'i kthyer Shqipërisë një dinjitet dhe për t'a kthyer Shqipërinë në vendin e jetueshëm për shqiptarët dhe jo të jetueshëm për oligarkët edhe për kriminalët. Kështu që faleminderit, shpresim që solle fjalët e tua këtu në sheshin e lirisë. Në fund kam lënë zotin Ismet, një brez pak më i vjetër se ne, një brez i cili ka kaluar edhe komunizmin, një brez i cili ka luftuar një herë për demokracinë në thënjishin dhe sot ndodhet përsëri duke luftuar pak a shumë për të njëjtën kauzë. Unë dua të pyes pse proteston. Faleminderit zotësh. Unë quhem Ismet Jaku, vin nga Hasi. Arsyeja pse jemi bashkuar tek cadra e lirisë së bashku me bashkëvendësit e mi që prej 18 shkurtit dhe deri tani është kryesisht për zgjedhje të lira dhe të ndershme, të cilat kjo qeveri i rrezikon dhe me këtë qeveri nuk mund të bëjë.
Duke qenë se unë jam dhe nga profesioni agronom, specialist bujësie, desha të zgjerohem pak për hallet e fermerëve të Hasit, pasi Hasi është një rreth i cili ka kryesisht mbështetjen e tij te bujësia dhe blegtoria. Megjithëse një rreth i vogël ka burime të rëndësishme, ka sipërfaqe toke të mjaftueshme për Hasin, ka mbi 6500 hektar tokar dhe disa qindra hektar tokë me vreshta dhe premtore. Por, për fatin e keq, vetëm disa pak qindra hektar janë të mbjellura dhe të punuara. Pse kjo diferencë ka që madha? Jo se asianët janë dëmbela, jo se nuk janë punëtorë, ata janë shumë punëtorë. Mirë po, kjo qeveri e ka bërë krejtësisht të pamundur për fermerin asian që të punoj tokën e tij. Për arsye se produkti që ai nxjerr në treg, që e prodhon, i del me një kosto shumë të lartë, saqë nuk mund të përballoj kostot e produkteve që importohen nga jashtë. Arsyeja kryesore është sepse inputet, nafta, karburanti që duhet për punimin e tokës, çmimi i plerave kimike ka një çmim të papërballueshëm për fermerin. Fermeri blen litrin e naftës së bashku me taksën e rrugës të futur aty. E blen mbi 30% më shtrejt se sa në gjithë rajonin. Një kohë që kur erdhi në pushtet, qeveria tanishme premtoi që do të subvenciononte fermerin, premtoi që do t'i lehtësonte çmimet e karburanteve, të plerave kimike, të farave dhe asgjë nuk ka bërë. Po të krahasohet me periudhën kur ka qeverisur Partia Demokratike, çmimet e këtyre inputeve janë rritur me mbi 50%. Kjo është arsyeja që mundi dhe dirsa që shpenzojnë fermerët u shkon dëm për arsye se kanë çmime të larta. Po të bëjmë dhe një krahasim tjetër, për të treguar se sa gënjeshtare ka qenë kjo qeveri dhe çfarë nuk ka bërë asgjë gjatë këtyre 4 vjetëve, është se në qeverisë demokratike ka patur me 10 projekte në mbështetje të fermerit, në mbështetje të zhvillimit të bujqësisë dhe të blegtorisë. Ka patur subvencionime, shumë të mëdha dhe shumë fermerë kanë mbjellur pemë frutore dhe vreshta. Kjo qeveri erdhi me premtime se do të bënte subvencionime, nuk bëri asgjë. Prandaj kjo qeveri duhet ikë. Prandaj Edi Rama bashkë me ajdutet e tij duhet ikë. Kjo është arsyeja që ne i bashkohemi kësaj proteste dhe siç e përmendën dhe këta parafolësit e mi, bashkëvenësit e mi, rinia duke mos patur shpresë po kërkon rrugët të largohet nga Shqipëria. Kjo është një fatkeqësi kombëtare, jo vetëm për Hasin, por për gjithë vendin kjo fatkeqësi kombëtare, sepse kjo qeveri ka mbytur shpresën. Kjo qeveri nuk lejon njerëzit që të mendojnë për të punuar dhe investuar në vendin e tyre. Sikur se në Has, ashtu dhe gjithë Shqipëri. Prandaj, unë edhe një herë ju bëj thirrje të gjithë pjesëmarrësve këtu, Rama ik, Rama ik, Rama ik. Faleminderit. Faleminderit shumë zoti Ismet. Faleminderit për fjalën tuaj edhe prej profesionistit si agronom dhe sollët problemet të prekshme të bujqësisë të fermerit, që është pjesë edhe e programit Partisë Demokratike për sa i përket zgjedhjeve të ardhshme ku të organizohen të lira dhe të ndershme. Kështu që faleminderit që e sollët të lloj problematike. Dua t'ju falenderoj të gjithëve që kaloni ditët dhe netët në çadrën e lirisë. Dua të falenderoj në mënyrë të veçantë zotin Fadil, zotin Nazdi, zotin Ismet dhe Shpresimin, të cilët ndan problematikat e qytetarëve të Hasit dhe tyre me ju. Faleminderit shumë gjithëve, vazhdojmë këtu më të fortë se ditën e parë.